Rikthehemi sërish së bashku, shkojmë live me zonjën Merkel në këto momente. Zum ersten die Frage der Aufnahme von Beitrittsgesprächen zu den Ländern Nordmazedonien und Albanien und zum anderen ging es um die Türkei. Bei der Diskussion über die Eröffnung von Beitrittsverhandlungen für Albanien und Nordmazedonien haben wir leider keine Einigung erzielt. Die Position der Bundesrepublik Deutschland war ja, dass es unter bestimmten Bedingungen zu einer Eröffnung der Beitrittsverhandlungen kommen könnte. Diese Position war aber nicht einstimmig durchzusetzen und insofern bedauere ich das sehr. Wir hatten nichtsdestotrotz eine sehr umfangreiche Diskussion, die auch die Bedeutung dieser Länder aus geostrategischer Sicht, aber auch aus europäischer Sicht noch einmal unterstrichen hat. Und insofern werden wir an diesem Thema weiter arbeiten müssen. Wir haben vereinbart, dass wir vor dem Balkangipfel in der kroatischen Präsidentschaft Konferencë për shtyp, kemi problem të vogël teknik, regjia është duke u munduar ta ndreqë atë. Në fakt zonjën Merkel kemi që prej mesditës që e presim në këtë komunikim të drejt për çështjen e negociatave, për të dëgjuar se çfarë ajo do të deklaroj në lidhje me negociatat e Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Aufgefordert haben, ihre Truppen zurückzuziehen. Und wir müssen jetzt sehen, ob die gestern zusammen mit der US-Administration herbeigeführte vereinbarte Waffenruhe zu einer Konfliktbeilegung führen kann. Das würden wir uns natürlich wünschen, gerade im Blick auf die Menschen, die ihre Heimat verlassen müssen, die vielen Kinder und Familien. Wir haben uns auch verständigt, dass die Bohraktivitäten vor der Küste Zyperns für uns nicht akzeptabel sind und haben in diesem Zusammenhang auch ganz klar unsere Solidarität mit Zypern ausgedrückt. With Cyprus. At the same time, we spoke out for supporting all those countries that are especially hard hit by migration in the Mediterranean. This includes the great work done by Turkey with regard to 3.6 million refugees. And it has been the German position that we intend to continue to grant financial support for those activities. Patjetër që do të japim mbështetjen tonë sa i përket refugjatëve dhe të gjithë punët që bëhet në detin Mesde. President of the Commission, Ursula von der Leyen, and we discussed the strategic agenda. Kam diskutuar së bashku me Ursula von der Leyen sa i përket agendës strategjike. Kemi diskutuar dhe sa i përket ndryshimeve klimatike. So this met with general support by all the members of Kemi patur mbështetjen e të gjithë anëtarëve të Këshillit lidhur me këto pika që unë përmenda. Of countries taking the floor on the multi-annual financial framework. Diskutuam edhe sa i përket kornizave financiare. Of the fact that we are still a far cry from reaching agreement. Jemi përpjekur shumë të arrijmë një marrëveshje. Do të japim edhe disa pika negociuese. Different policy areas that is, but we will have to make sure that we work under the Croatian presidency to reach agreement. Do të përpiqemi shumë që të arrijmë sa më shpejt një marrëveshje sa i përket kornizës financiare. Pasi kjo është tepër e rëndësishme për Bashkimin Evropian edhe për vendet anëtare të BE-s. Pasi nuk do të jetë as fakt gjë e mirë nëse nuk arrijmë të marrëveshje. During the December Council. And finally, let me say, I had the opportunity of being the senior of the members of the Council. Use the opportunity to thank Donald Tusk and Jean-Claude Juncker. Dua ta shfrytëzoj këtë mundësi për të falenderuar edhe presidentin e Këshillit Evropian Donald Tusk, ashtu edhe të presidentit të Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker, pasi ky është edhe samiti i fundit. First European Council in December 2005, Jean-Claude Juncker had already been a member of the Council for 10 years, and that meant pasi edhe Junckeri ka qenë prej vitesh
pjesë e komisionit. Ai ka bërë histori patjetër në Bashkimin Evropian, në historinë e Bashkimit Evropian. He always makes clear to us and has been making clear to us that he's gone through long phases of development of the European Union. He started out with 10 member states. Now we are 28, very soon 27. Pra, kontributi i tij ka qenë mjaft i madh në zhvillimin e Bashkimit Evropian dhe dua t'i falenderoj edhe një herë Donald Tusk edhe Jean-Claude Juncker. Now, are there any questions? Tani, nëse keni ndonjë pyetje, ju lutem. Madam Chancellor, a question regarding the Western Balkans. Një pyetje sa i përket Ballkanit Perëndimor, ju keni punuar shumë për hapjen e negociatave. A mendoni këtë sikur i është kthyer shpina Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriut, me sa na është raportuar? Secret with you when I say that there were 3 countries that had reservations: France, Denmark and the Netherlands. Janë në fakt disa vende që kanë rezerva sa i përket hapjes së negociatave. Ne kemi diskutuar lidhur me këtë. Duam problemi është se si do të jetë efekti nëse hapen negociatat. Reduced and small as possible, but there will be disappointment. Patjetër që edhe do të zhgënjehen, si kryeministri i Maqedonisë ashtu dhe ai i Shqipërisë. Unë fola me Zaevin. The wish has been expressed, especially by the French, and I strongly support that the accession procedures. Unë mbështes në një pikë presidentin in a way that they become more transparent. Macron sa i përket negotiations does not automatically mean a successful end. Procesit të zgjerimit që duhet reformuar. Automatism, so to speak, and I will work to make sure that that is so. There has also been agreement on the things that need to be done. We all agree on that. Kemi rënë dakord për disa gjëra që duhen bërë. It suffices to begin with the accession negotiations now, as is the case with regard to Germany. Në vërtet, Gjermania dëshiron që të ndodhë hapja e negociatave me Shqipërinë dhe me Maqedoninë e Veriut. Maqedonia e Veriut ka bërë shumë në fakt sa i përket pra hapjes së negociatave, ka ndryshimi i emrit. Patjetër që ka qenë një progres i madh në Maqedoninë e Veriut, por edhe Shqipëria ka bërë progres. Far-reaching measure indeed, and that many other countries on the Western Balkans have not yet got round to doing. I think that Albania too has done a lot. Vazhdoj të mendoj që Shqipëria ka bërë shumë, por nuk na ka bërë ende që të marrim një vendim unanim sa i përket Shqipërisë, pra ka pasur ndasi sa i përket një vendimi të përbashkët. Herr Preis, ARD. Herr Preis, ARD. Madam Chancellor, I'll like to stay on the subject matter. You worked and spoke out in favor of Albania. Ju keni folur në favor të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Strong reservations by people in Germany that clans, Albanian clans that engage in criminal activity in Germany. Në Gjermani ka rezerva sa i përket shqiptarëve në fakt. People, when you speak of the not only geopolitical importance of beginning accession negotiations with Albania, where it's not about taking the country into the European Union immediately, it's the opening of accession negotiations. Bëhet fjalë për hapjen e negociatave të Shqipërisë në fakt dhe jo për anëtarësim. Ata patjetër që duhet të përballen me disa kushte që ne kemi vendosur. Në Shqipëri vjen të ketë probleme. Përfshirë këtu edhe emigrimin. Megjithatë Shqipëria ka bërë maksimumin sa i përket emigracionit. Germany should also do so. We need skilled labor. We have a lack of skilled labor, and that arrangement has proved helpful. And I always make the point that we have to be reliable when we make promises, when we set standards. Në fakt kur bëjmë premtime, patjetër që duhet i mbajmë ato. Dhe nuk do t'i kthejmë shpinën
vendeve ndërkohë që kemi bërë premtime. Në fakt janë disa faza sa i përket antarësimit në Bashkimin Evropian. Vërtet dua që të ketë një bashkim të këtyre vendeve në Bashkimin Evropian që të bëhen anëtare të Bashkimit Evropian, por më përpara patjetër që duhet kalojnë nëpër faza të ndryshme të këtij procesi. Vielen Dank, Bojan Peczewski von Wall Street. Danke. Madam Chancellor, regarding Brexit, if I may, Sa i përket çështjes së Brexit. Berlin Wednesday this week you said that Great Britain would become a competitor in the future. A do të bëhet Britania e Madhe një konkurrente në të ardhmen? Future perspective on this subject matter. Could you perhaps enlarge a little bit here and now what you were meaning by that? Is it the social model? Is it that tax model that will make them more competitive, or are you afraid? Pra, cilat janë elementet që mund t'i bëjnë ato konkurrente në të ardhmen? Duke qenë se janë drejt rrugës së daljes nga Bashkimi Evropian, ndërkohë edhe një pyetje tjetër për zgjerimin e Bashkimit Evropian. Kemi folur shumë sa i përket çështjes së Brexit bashkë me kryeministrin e Britanisë Boris Johnson. Will become bigger once Great Britain has left the European Union. Patjetër që ne do të vijojmë me përpjekjet tona edhe kur të dalë zyrtarisht kur të dalë zyrtarisht Britania e Madhe nga Bashkimi Evropian, ne do të villojmë diskutimet e mëtejshme, do të kemi taksat dhe shumë çështje të tjera sa i përket Britanisë dhe Bashkimit Evropian. A country with which we can enter into a free trade agreement, it will thus become an economic competitor. I think it will be less of a competitor when we look to the field of foreign policy, because I think we will continue to engage with them and coordinate and cooperate with them. Do të bashkëpunojmë, do të vijojë bashkëpunimi jonë me Britaninë e Madhe, kështu që nuk e shoh si një konkurrente të madh, duke qenë se mes nesh do të vijojë bashkëpunimi. Foster digitization in your own country. We will no longer be linked up in one level playing field, I believe. It will develop in different ways and do të ketë zhvillim në nivele të ndryshme dhe nuk do doja të bëja krahasime të tilla. On something, access to the single market, being part of the single market constitutes a great advantage after all. Do të ketë çështje të tjera të cilat do të mbeten për të sqaruar në vijim sa i përket edhe një tregu të vetëm ekonomik. Free trade agreement we enter into do të vazhdojmë marrëveshjet tregtare mes Bashkimit Evropian dhe Britanisë. Access will be easy or not, but as I said, we will have to negotiate that and do të negociojmë lidhur me këtë çështje dhe për këtë gjë duhet të mendojë edhe Britania e Madhe. Thank you. Madam Chancellor, to come back to the issue of enlargement. Yesterday evening you had a lengthy debate about the decoupling, beginning with Macedonia and to wait a little bit before opening negotiations with Albania. There was a big majority for that, but France was against it, I think, and other countries too. Franca dha kundërshtimin e saj, refuzimin e saj përket hapjes negociatave me Shqipërinë. To at least open up the opportunity for an opening of accession negotiations for one of the two countries. You spoke of promises that had been given and broken. Wouldn't that have been a way to meet that disappointment on the parts of the countries concerned? Well, one always has to carefully weigh the advantages and the disadvantages of certain decisions. Duhet të shohim gjithmonë anën pozitive dhe anët negative të një vendimi të caktuar. You have to admit that both countries are closely linked. Many Albanians live not in Kosovo, of course. In northern Macedonia, you have Albanians in Kosovo too, but ethnic Albanians. We have the group of Serbia and Montenegro, those two countries that have advanced quite substantially in their accession negotiations. You have Bosnia and Herzegovina, not quite as far as the other two countries, and Albania and Macedonia basically at one and the same level. When you
take away and discount the name issue, which for many years, for 10 years, Patjetër që duhet të përmendim rastin e Maqedonisë sa i përket marrëveshjes së emrit. Pra të dyja, si Maqedonia e Veriut ashtu edhe Shqipëria kanë bërë shumë progres. Macedonia, which is very present at the back of our minds, because you know they didn't have a recognized name for so many years, but when you then compare they've been working hard already on the subject matter for many years. Më veçantë pikërisht për për marrëveshjen e emrit. There was really that big a majority. I'm not in a position to say we didn't take a vote on it, you know. Nuk është se bëm një votim. Në rastin e Shqipërisë pati disa raste, disa vende nga Bashkimi Evropian të cilët kundërshtuan dhe ishin skeptik sa i përket hapjes së negociatave me Shqipërinë. EPD Philip Sauer, Madam Chancellor, regarding Turkey. Permits for the delivery of weapons have been stopped. But why has the European Union, why has Germany at least not been a bit more robust in its response? At least, you know, using the threat of nuk ka qenë më e fortë Gjermania në kuadër të Turqisë sa i përket situatës së fundit, përse nuk janë vendosur sanksione. No, I don't think that you can link the two things really. Këto nuk mund të lidhen në fakt me njëra tjetrën. Unë mbështes marrëveshjen që Bashkimi Evropian ka bërë me Turqinë sa i përket refugjatëve, por kjo situata e fundit është një çështje tjetër. Because I think that is something you need to fight. Illegality should not be the driving force determining who ends up in our country and who doesn't. Secondly, it's also aimed at providing humane treatment for all those people who end up on our shores. I think we are obliged to enter into such agreements, but irrespective of that, we've been criticizing a number of things. Ne kemi kritikuar disa çështje sa i përket të drejtave të njeriut. Turkey, journalists being put into prison. We do see the security interests of Turkey, but at the same time we see the suffering that is being inflicted. Ne shohim interesin e Turqisë për siguri, por nga ana tjetër shohim edhe vuajtjet e anës tjetër. So we've been carefully vuajtjet e njerëzve considering what we Siri. wanted to say and what we would condemn. I think we've been very clear. Patjetër që dënuam ndërhyrjen e Turqisë në veri të Sirisë. Take hold, which would be good for all parties. Bayerischer Rundfunk, Bavarian Radio and Broadcasting Service. Now, what was the mood like? You said when you talked about Turkey, you did so in great length. What was the general atmosphere like? All in all, the impression we have been gaining is that the European Union is not saying too much on that regard. Are your hands tied? Is there not a reason to think about reagimi i Gjermanisë sa i përket Turqisë me ndërhyrjen e saj në Siri, në veri të Sirisë, ne si Bashkimi Evropian në fakt e kemi kritikuar Turqinë lidhur me këtë çështje. With regard to Syria. We spoke in greater length about the accession negotiations with Northern Macedonia and Albania, but our position on Turkey was clear. Ne në fakt kemi folur pak më gjatë sa i përket hapjes së negociatave me Shqipërinë dhe Maqedonisë së Veriut, por sigurisht që prekëm edhe çështjen e Turqisë dhe pozicionin tonë e patëm bërë mjaft të qartë lidhur me këtë. Pra vendimi ynë dhe qëndrimi ynë ka qenë i përbashkët i të gjitha vendeve anëtare të BE-s. We had the Franco-German-Turkish summit in Istanbul, where we talked very much about the issue of Idlib. Kemi folur lidhur me Idlibin. As a consequence of this military action, the attempts aimed at bringing about a constitutional reform in Syria have been moved to the back burner once again. We've spent hours and hours together with others, especially the UN Secretary General, to reach agreement on a constitution Kemi committee shpenzuar for edhe më parë orë të tëra bisedime sa i përket çështjes së Turqisë. now
You have to be aware of that. It's the central process for me if we are to create the preconditions for people to consider returning to Syria in greater numbers. Because we want to see a certain degree of political change on the ground, and that I think ought to be our priority. But right now it's been moved to the back burner because of the recent events. Last question. Thank you. Washington Post, Michael Birnbaum. Madam Chancellor, how do you respond to the decision by President Trump to host next year's G7 summit in one of his hotels? Vendimit Trump për të zhvilluar një prej samiteve në një prej hoteleve të tij. Ky është një vendim që është marrë nga presidenti amerikan. Nuk kam pasur kohë që të diskutoj lidhur me këtë. Por qëllimi im është që të ndjek summitin dhe asgjë tjetër. Ishte zonja Angela Merkel, e cila foli sigurisht pasi u pyet nga gazetarët e pranishëm edhe në lidhje me negociatat mes Shqipërisë